Unë lajmin e kam marrë vesh nëpërmjet televizorit. Unë edhe emocione pak pas. Kam lindur demokraci. Jam pro-amerikan. Baba im po ashtu. Dhe nuk e di dhe më thënë se qa është taj loj vendimi apo. Nuk di shumë. Në shpjegim thuhet që bëhen ndaj dhe zotit Aqif Akibi në vendimin kur kushtohet një person me pasur dilin dhe për të çmuar me votave dhe me grupe kriminale. S'ta ka ndodhur kurrë ajo gjë në familjen tonë. Baba im është super i pastër. Mund ta shihni s'ka asnjë lloj rekordi kriminal apo nuk e di çfarë flisni, kështu që se dile një nga ato për ju bëhet fjalë për përfshirje në grup organizuar. A është përfshirë vaji juaj diçka ka për një akuzë që thuhet në njoftimin e publikuar nga kamera? Po kemi lidhje ka ajo pjesë, nuk e kuptoj domethënë këtë pjesën kriminal. Nëse kupton akuzat, a jeni gatshëm të hipni dorëheqjen për mandatin e deputetit? Po, shumë e vërtet. Po, i gatshëm, pse babai më super i pastër, babai më nga politika i kur diçka skandaloze, kështu që s'di çfarë them atë.